Ndërkohë që vendi përpiqet të kthehet në normalitet, presidenti Biden po vazhdon një turne në qytete amerikane për të promovuar paketën e tij stimuluese që nënshkroi javën e kaluar. Disa amerikani kanë marrë tashmë pagesat e ndihmës. Koronavirusi ka qenë tema qendrore për presidentin gjatë 2 muajve të parë në detyrë. Ai është përpjekur gjatë kësaj periudhe ta kthejë presidencën në një rol më tradicional pas 4 vjetësh nën udhëheqjen kaotike të Donald Trumpit. We need to remember the government isn't some. Nuk duhet harrojmë se qeveria nuk është një forcë huaj në një kryeqytet të largët. Qeveria jemi të gjithë ne, populli. Javën e kaluar, në një vjetorin e pandemisë, presidenti u shpreh me komente keqardhje, por edhe duke u munduar të ngrinte moralin e vendit, ndërkohë që janë regjistruar 536.000 viktima nga Covidi dhe ndërkohë që shtohen shpresat me intensifikimin e vaksinimeve. And the people who knocked these buildings down. Edhe president pararendës kanë bajtur fjalime për të ngritur moralin e vendit, si George W. Bush pas sulmeve të 11 shtatorit, apo Barack Obama që foli me lot në sy pas masakrës së nxënësve të një shkolle. These kinds of rituals are meant to do. Këto rituale kanë për synim të ofrojnë njerëzve një mënyrë për të kuptuar ngjarjet bashkërisht, si vend, dhe mënyrën për t'i kapërcyer ato. 65% e amerikanëve shprehen pozitivisht për mënyrën si ka reaguar presidenti ndaj pandemisë, pjesërisht pasi nuk e kanë nënvlerësuar krizën si pararendësi. Virusi nuk ka shans për ballë nesh. Asnjë vend nuk është më i përgatitur e më i fuqishëm se Shtetet e Bashkuara, pa thënë ish presidenti Trump. U harxhua energji e madhe për t'ia kaluar fajin dikujt tjetër për Covidin, pasi zoti Trump besonte se nëse fliste haptazi për problemin, po implikonte disi veten. Presidenti Biden po veperon krejt ndryshe, duke mobilizuar burime federale, por edhe duke folur me fjalë të thjeshta ngushëllimi për vendin. Megjithatë, presidenti ka përballë plot sfida. Asnjë ligjvënës republikan nuk e mbështeti paketën e tij. Kjo paketë është shembulli ideal i qeverisë së madhe dhe shtrirjes së tepruar të demokratëve në emër të ndihmave kundër Covidit. Zoti Biden thotë se synon të bashkojë vendin, por vetëm 48% e amerikanëve besojnë se do t'ia dalë. Me gjithë thirrjet e presidentit për bashkim, fryma e bashkëpunimit dypartiak nuk pritet të bëhet realitet. I think he genuinely wants to. Mendoj se ai është i sinqert në këto përpjekje dhe se beson vërtet se ka një numër republikanësh në Senat, të cilët janë velur nga mënyra e qeverisjes së deritanishme. Por ende nuk kemi parë prova se ekziston vullneti për kompromis. A sincere willingness to compromise. Anketat të ndryshme tregojnë se pjesa më e madhe e votuesve republikan besojnë teori të pabaza se zgjedhjet u vodhën, gjë që përbën një tjetër pengesë për frymën e bashkimit.